Kipria është një vend shumë I vogël për të pasur një mësues vetëm pa arsimin përkatës dhe jo 1984. Një mësues vetëm jashtë profilit dhe jo 2065. Brenda muajit dhjetor, ky sistem tjetë për tokë. I rrafshuar plotësisht. 177 fëmijë, 77.000 fëmijë që nisën për shkollë dhe që janë tërsisht me kokë prerë. Dhe kush ja ka prerë kokën? Ja ka prerë kjo politikë. Mbyllet faza e parë, deri në fund dhjetorit, për u hequr nga qafa fëmijëve, mësuesit pa arsim përkatës, mësuesit jashtë profilit, do të hymë në fazën e licencimit të çdo mësuesi të Republikës së Shqipërisë. Fati I mësuesve nuk mund varet as nga kush parti fiton zgjedhjet, as nga kush parti humb zgjedhjet, as nga sa I mirë apo sa I keq qëllon drejtori I zyrës apo drejtori I rajonit, por duhet varet vetëm nga aftësitë e veta të provuara përmes provimit kombëtar dhe të mishëruara në licencën e mësuesit.